Universiteti Amerikan I Tiranës në bashkëpunim me atë të Sheffieldit në Britani, po I vin në ndim biznesit, por edhe studentëve në Tiranë, duke I asistuar në zhvillimin e teknologjisë. Për këtë qëllim, çdo javë gjatë muajve të verës do të organizohen seminare që sqarojnë programet dhe rrjetet e fundit kompjuterike. Në një botë të udhëhequr nga teknologjia dhe ekonomia botërore në rritje, inovacioni vlerësohet si faktori kryesor I suksesit. Një çelës thelbësor konsiderohet Web 2, teknologjia e informacionit që ka një ndikim thelbësor në mënyrën se si njerëzit punojnë, komunikojnë dhe bashkëpunojnë. Universiteti Amerikan I Tiranës në bashkëpunim me Universitetin e Sheffieldit në Britani organizojnë seminare me punonjës bankash dhe kompani të tjera në vend, përmes të cilave adresojnë metodat dhe mundësitë e rrjetit mediatik Web 2. Lektori radhës ka një përvojë të gjerë në këtë fushë. This seminar was about discussing Web 2.0 technologies and social networks. Në këtë seminar diskutuam mbi rrjetet sociale dhe mënyra se si biznesi mund të përfitojë prej tij, por edhe mënyra se si punëdhënësit të promovojnë në mënyrë efektive veten. Universiteti Amerikan I Tiranës ka programuar seminare çdo javë në muajt e verës për të qëndruar afër dhe asistuar botën e biznesit në vend, por edhe për të promovuar masterat.